Për shkak të një vendimi të qeverisë të cilën kryeministri Albin Kurti e quan mas të sigurisë, ai sot mori vërejtjen nga ambasada e Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Kosovë. Kryeministri Albin Kurti e quan mas të sigurisë dhe jo mas ekonomike të një vendimi të marrë në mes të qershorit, pas e cilas mallra serbe u ndaluan të hynin në Kosovë, për vendim s'kishte pasur njoftim zyrtar. Vendimi që ishte marrë pasi forcat serbe i kishin kapur tre policë kufitar në territorin e Kosovës dhe i kishin dërguar në paraburgim. Kurti do të njoftonte se institucionet e sigurisë i kishin rritur kontrollat kufitare me Serbinë në përgjigje të situatës së krijuar atëherë, ndërsa mohonte se kishte ndalim të mallrave nga Serbia. Masat tona nuk janë ekonomike apo tregtare, por janë masat e sigurisë, pati thënë shefi i qeverisë. Para 10 ditësh Radio Evropa e Lirë raportoi se Mitrovica Veriut ka mbetur pa mallra serb për herë të parë, pas luftës dhe se mungesa këtyre mallrave po vërej edhe në komuna të tjera të Kosovës. Mënyra më e dur për shpallin e zgjidhjeve të parakushme në 4 komunat në Veri është peticioni, thot kryeministri Albin Kurti. Ai për Kosovë pres sekson se vetëm kur 20% e trupit elektoral shprehin vullnetin për t'ia ndërprerë mandatin kryetarëve aktual, jepen dëshmi se nuk mund të kenë bojkot të pjesëmarrës në zgjedhje, qoftë si votim apo kandidim. Kurti thot se punojnë sa më shpejt që të bëhet rregullimi i çështjeve teknike dhe administrative për zgjedhjet e reja në Veri. Sa i përket zgjedhjeve të reja të parakoshme, që nga fillimi kemi thënë se nuk jemi të kënaqur me daljen e qytetarëve në zgjedhjet me 23 prill të këtij viti, dhe ato çfarë mësuam si përqindje më datën 24 prill të nesërme, andaj kemi ofruar mundësinë të kemi zgjedhje të parakoshme, por natyrisht dëshirojmë të mos na përsëritet situata, në të cilën sërish do të kemi bojkot të pjesëmarrjes në zgjedhje, qoftë si votim apo si kandidim. Ne mendojmë se mënyra e duhur për këtë fush, duke shfrytzuar nenin 72 të ligjit, për vetë qeverisë lokale, i cili parashë mundësinë e 20% të trupit elektoral, që të dalin dhe të shprehin vullnetin e tyre për të ndërprerë mandatin e kryetarëve aktual, thot Kurti. Në anën tjetër, kreu qeveritar thotë se deeskalimi në Veri në masë të madhe ka ndodhur derisa kërkon nga Bashkimi Evropian që sa më parë të largojë masa ndëshkuese dhe të përmirësojë qëndrimin ndaj Kosovës. Profesori dhe analisti politik Binak Magjaraj, duke folur për gjendjen e tensionuar në veri të Kosovës, thotë se perëndimi do të humbë betejën me Serbinë. E kjo pasi sipas tij shumë po i bëjnë lajka Serbisë, e cila është kundër perëndimit, por ka dhe një linjë të përbashkët me Rusinë. Magjaraj thotë se në veriu në Kosovës për 25 vitësh merrin dhe terrorin po e shkakton Serbia vrestare. Profesori pohon se perëndimi po mundohet të kthejë Serbinë nga ana e tyre. Ai pohon se Serbia është kundër perëndimit dhe është më afër me Rusinë dhe Kinën, dhe vlerëson se Kosova po paguan të betejë strategjike. Ndërkombëtarët të një gjë janë duke harruar, siç thot populli, dhe unë nxjerr nga lloçja i përsëri futet në lloç. Prandaj po harrojnë se foleja e Serbisë është lindja, Serbia është kundër perëndimit, përderisa Putini do të jetë i fortë dhe nuk e lejon Serbinë të kalojë ende. Serbia tani është më afër aleancës me Rusinë dhe Kinën, por në strategji po humb, është zënë py Kosova e cila po paguan haraqen e kësaj betejë të pakuptim. Ai thon se luftën e gjigantëve më së miri tregon historia. Sa herë që janë luftë gurë strategjik të gjigantëve ka humbur Kosova e cila vazhdimisht është kurrë zvogluar në dobi të slavizmit, të cilët erdhën nga malet e Karpatave, të trojeve shqiptare duke i ndarë asimiluar dhe duke i shpërngulur e deportuar me dhunë më së shumti në Turqi, ku sot atje jetojnë mbi 5 milion shqiptar, deklaron Magjaraj. Ministri për Komunitet dhe Kthim në Qeverinë e Kosovës në Natarashiç ka deklaruar se shumë shpejt do të rihiqet vendimi që ndalon hyrjen e mallrave serbe në Kosovë. Të informacion Rashiç thotë se e ka marrë nga kryeministri Albin Kurti, ndonse nuk dha një datë të saktë kur mund të ndodhë. Rashiç thotë se është gjëja e parë në agjendë. Mendoj se do ndodhë së shpejti me faktin se po lutemi që të mos ketë ndonjë komplikim shtesë, që të mos bie në plan të dytë sepse është tani gjëja e parë në agjendë të Rashiç. Ndryshe pasi serbët u ankuan se ka pothuajse 2 muaj që qeveria e Kosovës i ka lënë pa mallra serbe një zëdhënës i ambasadës së Shteteve të Bashkuara në Prishtinë, i ka thënë portalit Kosova se meqense Kosova dhe Serbia përpiqet për integrim evropian, duhet të ndërmarrin veprime që promovojnë më tej qarkullimin e lirë të mallrave përtej kufive të saj, jo veprime që e pengojnë atë. Si thamë edhe më herët, ne mbështesin iniciativat që mundësojnë qarkullimin e lirë të mallrave, shërbime dhe njerëzore, duke forcuar sundimin e ligjit në të gjithë rajonin. Pasi që Kosova dhe Serbia përpiqen për integrim evropian, të dyja vendet duhet të ndërmarrin veprime që promovojnë më tej qarkullimin e lirë të mallrave përmes kufirit të tyre dhe jo veprime që e pengojnë atë, ka thënë një zëdhënës i ambasadës. Presidenti i Republikës Srpska Milorad Dodi ka reaguar në lidhje me letrën e politikanëve perëndimor që kërkon një politikë më të rrem ndaj Serbisë në kontekstin e Kosovës, kur mjetet nuk zgjedhen në politikë dhe në këtë rast nuk zgjedhen sipas kritereve racionale dhe civilizuese. Atëherë me të drejtë mund të flasim për kontestueshmërinë e qëllimeve të një politike të tillë, të politikanëve perëndimor të cilët e shkruan letrën e lartë përmendur në përpjekje për të imponuar një politikë më të ashpër ndaj Serbisë të Dodik. Ndër të tjera ai ka deklaruar se politika e presidentit serb Aleksandar Vučić është politike paqes dhe stabilitetit në Ballkan.
politikan, dhe se ai është politikan i fundit që do të shkaktonte destabilitet. Njoja e Kosovës nga Ukrajina është e mundur, por procesi mund të marrë kohë sepse është vështirë të vendoset për një lëvizje të tillë në afat të shkurtër, duke patur parasysh situatën aktuale në të cilët ndodhet vendi. Analisti Visarxhani e vlerësojnë këtë zhvillim pozitiv për Kosovën, por gjithashtu tregoi se procesi mund të marrë pak kohë. Nuk besoj se kjo do të ndodhë shpejt sepse ka procedura dhe duhet koordinim. Dhe Ukraina tashmë është në luftë teknikisht, do të ishte shumë problem nëse do vazhdonte një proces i tillë, tha Xhani. Analisti Fidan Ukaj beson se Ukraina ka shumë arsye për të njohur Kosovën. Shanset për njohje të larta sepse Kosova u rreshtua me alat që ndihmuan dhe po ndihmojnë Ukrainën në luftën e saj kundër agresionit rus. Dhe siç kemi dëgjuar, mundësia e njohjes është e lartë, por sigurisht që është në duart e presidentit Ukrainas Volodymyr Zelensky, tha Ukaj. Timothy Less, bashkëpunëtor në qendrën për gjeopolitik në Universitetin e Cambridge-it, tha se ai nuk pret që Ukraina ta njohë Kosovën para përfundimit të luftës me Rusinë, por nuk preshton mundësinë që Kievi të ndryshojë pozicion pas përfundimit të luftës. Less thekson se Ukraina aktualisht është e fokusuar në kthimin e territoreve të humbura dhe se nuk dëshiron të krijojë precedent duke njohur pavarësinë e Kosovës. Për momentin gjyra kryesore për Ukrainën është të rifitojë territoret e pushtuara nga Rusia dhe të rezistojë presionit ndërkombëtar për të dorëzuar ato pjesë i marrëveshjeve e paqes. Për këtë qëllim, Kievi nuk mund të pranojë asnjë precedent që mund të minojë normat e vendosura ndërkombëtare për integritetin territorial të shteteve. Nëse kjo vjen në pikpyetje sovranitetin e Ukrainës mbi lidhjen e vendit dhe lejon që republika separatiste të njihen si pjesë e Rusisë, tha Less. Ai shpjegon se Ukraina ka nevojë për mbështetjen e Perëndimit, prandaj dëshiron të mbështesë qëndrimet e Perëndimit në marrëdhënie ndërkombëtare për të treguar vullnetin e tij të mirë. Në të njëjtën kohë Ukraina është qartë se është gënjur nga mungesa mbështetjes nga Serbia dhe e kënaqur me mbështetjen që mori nga Kosova, shtoi Less. Ish diplomati serb Zoran Milivojević mendon se letra dërguara SBA-s Britanisë së Madhe dhe BE-s në lidhje me krizën e re me Kosovën dhe Serbinë paraqet vazhdim të presionit të Beogradit zyrtar dhe është hyrë në vijesh të nxehtë. Një gjë shumë e rëndësishme dhe që duhet theksuar është plotësisht letra që tregoi se Albin Kurti ka mbështetje nga jashtë, deklaroi Milivojević. Teksa të theksoi se letra ka për qëllim vënien e sjelljes së Serbisë në tavolinë dhe rritjen e presionit ndaj saj për sa i përket përgjegjësisë së vazhdimit të dialogut. Sipas ish diplomatit, letra është një përpjekje për të diskredituar Serbinë në aspektin e pozitës së saj ndërkombëtare dhe politikës së jashtme, dhe kjo nuk mund të shihet nga fakti se në shkruesit kryesor janë përfaqësues nga shtetet baltike, pra dhe ukrainësit po shfaqen për herë të parë para nesh, që në një farë mënyrë është një surprizë, por nuk është, duke pasur parasysh se ka një rrym në parlamentin Ukrainas që qëndron për njërin e Kosovës dhe që qëndron për presion ndaj Serbisë, lidhur me politikën e Rusisë, tha Milivojević, duke theksuar se ky është një test serioz për Serbinë. Duke folur për qëllimet e Albin Kurtit, Milivojević thot se kryeministri i Kosovës së pari po përpiqet të zbatojë kredon e tij politike deri në fund, që është të konfirmojë shtetësinë e Kosovës dhe së dyti që Serbia në kuptimin e plot në çdo segment të përjashtohet nga territori i Kosovës. I pyetur se çfarë mund të pritet në kontekstin e dialogut me Beogradin dhe Prishtinën më 7 shtator, Milivojević është përgjigjur se nëse nuk ka deskalim, nuk mund të jemi optimist për vazhdim të dialogut. Deskalimi është i nevojshëm dhe është i nevojshme të bëjmë atë në mënyrën e duhur, pra jo të fragmentuar siç po bëhet, por të zbatohet ajo që përbën thelbin e deskalimit, dhe kjo është largimi të gjithë forcave policore, parapolicore, lënia anash e kryetarëve jo legjitim, krijimi kushteve për një jetë të qetë, përfundimi represionit dhe formimi bashkësisë së komunave serbe. Pa këtë nuk mendoj se është mundur të flitet për deskalim, për kushtet dhe vazhdimin e dialogut, tha Milivojević. Presidentja e Kosovës Vjosa Osmani ka pritur në takim ambasadorin e Shteteve të Bashkuara të Amerikës Jeff Hovenier, me të cilin ka biseduar për hapat dhe afatet strikte të kërkuara nga Bashkimi Evropian për deeskalimin e situatës në veriun e territorit të banuar me serb etnik. Zyra e presidentes ka bërë me dije se në këtë takim të rregullt është diskutuar për zhvillimet në vend dhe vjeshmërinë e hapave konkret në kuadër të ujdisë së arritur në Bratislavë të Slovakisë dhe tërheqjes së 50% të forcave speciale policore për rreth ndërtesave komunale në 4 komunat veriore. Në takim u diskutua edhe për projekte zhvillimore, të cilat po realizohen nga SBA-t në Kosovë, për krajen e SBA-ve për sektorin e sigurisë dhe rëndësinë e shtimit të bashkëpunimeve të tilla në fushat e interesit të përbashkët, thuhet në njoftimin e zyrës së presidentes. Autoritetet kosovare janë nëpritje të njoftimit të BE-s për heqjen e masave ndëshkuese, pas reduktimit të numrit të forcave speciale policore për rreth ndërtesave komunale në 4 komunat veriore, dhe vlerësimit të përbashkët të sigurisë nga policia e Kosovës dhe misioni i BE-s për sundimin e ligjit e Uleksin, për t'i dhënë
në fund krizës aktuale, nga BE-ja kanë specifikuar se zgjedhjet e parakoshme duhet të shpallen sa më shpejt në katër komunat veriore dhe të organizohen në mënyrë gjithëpërfshirëse pa me pismarrjen e plotë të parakushtëzuar të serbëve të Kosovës në përputhje me deklaratën 27 vendeve të BE-s më 3 qershor. Politologu dhe gazetari serb Boris Varga ka komentuar pozicionin e komunitetit shqiptar në Serbi dhe neglizhimin që e bëjnë atyre institucionet serbe. Fillimisht ai u shpreh se shqiptarët janë të stigmatizuar në Serbi, por që kjo nuk do të ndodhte sikur Shqipëria të ishte në BE. Në letër dhe formalisht, pakicat kombëtare në Serbi kanë të drejta solide. Është tjetër se si zbatohen ato në praktikë dhe si trajtohen pakicat të caktuara etnike dhe fetare në shoqëri dhe politik. Nuk është sekret se në Serbi ka pakica kombëtare të dëshirueshme dhe të padëshirueshme. Komuniteti kombëtar shqiptar në Serbi, për ta ka thënë më butë, është i neglizhuar, madje do thosha që është i stigmatizuar, dhe kjo shihet pas çdo ekscesi publik mediatik. Tash 3 dekade dëmtohen rrugët e Bukës për të cilat turmat nacionaliste dyshojnë se janë shqiptar. Sigurisht se kjo nuk do të kishte ndodhur sikur Shqipëria të ishte në BE dhe të mos shtëngonte direkt Beogradin, deklaroi gazetari serb. Krahas kësaj, Varga potencoi se të gjithë komunitetet tjera kanë trajtimin e duhur përveç shqiptarëve. Me të ja i përmendi raportet e Rama Vučić dhe projektin e Ballkanit të hapur, ato bashkësi kombëtare, shtetet amatare të cilave janë në BE, kanë trajtim më të mirë sepse ato mund të bllokojnë integrimin evropian të Serbisë, si kroatët, hungarezët, rumunët, bullgarët. Mirpo Ballkani i hapur zbuti disi trajtimin të tillë të shqiptarëve në publik. Dhe qeveria prej zori u gjetë dhe në luginën e Preshevës. Ballkani i hapur është një projekt perëndimor për populistët dhe do të varet nga marrëdhëniet e mira mes Vučićit dhe Ramës. Shtetet e tjera si Kosova, Malizi dhe Bosnjë-Hercegovina shpesh kanë të drejtë nëse kanë rezerva ndaj Ballkanit të hapur dhe këtij lloj politike, nënvizoi ai.